Gjendet gjallë, pas më shumë se 40 viteve, vajza është dukur e një çifti të vrarë në vitin 1981. Pas më shumë se 4 dekadave, vajza e mitur e një çifti, trupat e cilve u gjetën të pajet në Texas në vitin 1981. Është gjetur shëndoshe mirë, njofton zyra prokurorit përgjithshëm të Texasit. Identitetet e dy trupave të zbuluar në një zonë pyjore në Houston në vitin 1981 ishin të panjohura deri vitin e kaluar, kur hulumtimi gjenetik përcaktoi se bëj fjala për Tina Gehling Hoss dhe Harold Dinkluse Jr., tham prokuror të Texasit. Sa ka që vajza vogël e çiftit megjithatë nuk u gjet pranë eshtrave të prindërve të saj, than zyrtarët. Familjet kanë kërkuar përgjigje në lidhje me mirëqenien e vajzës së vogël, Hollit, që kur u dëgjuan për herë të fundit në vitin 1980, tha në deklaratën zyrtare, zyra prokurorit përgjithshëm të Texasit. Holli është gjetur shëndoshe mirë dhe tani ajo është 42 vjeç. Holli është njoftuar për identitetin e prindërve të saj biologjik dhe ka qenë në kontakt me familjen e saj të gjerë biologjike. Ata shpresojnë të takohen personalisht së shpejti. Prokurorët e Texasit zbuluan se Holli u zbrit përfundimisht në një kishë në Arizona nga dy gra këmbëzbathur me rroba të bardha, të cilat thanë se ishin antare të një grupi fetar nomad, që hante vetëm perime dhe shmangte produkte lëkure u thanë gazetarve ndim si par i prokurorit përgjithshëm. Familia që rriti Hollin nuk është e dyshuar në këtë rast, shtoi ai. Në fund të dhjetorit 1980 ose janarit vitit 1981, familja e çiftit tha se morën një telefonat nga një grua që e quajti veten Motra Suzanne, duke pretenduar se të dy ishin bashkuar me grupin e saj fetar dhe donin të ndërprisnin të gjitha lidhjet familjare. Ata donin t'i kthenin makinën e Tina dhe dëan familjes së tyre, ka thënë Webster. Ata po jepnin të gjithë pasurinë e tyre. Motra Suzanne kërkoi para në këmbim të kthimit të makinës në Florida, ku jetonte familja. Hetimi për vdekjen e prindërve të saj është duke vazhduar, bëjnë të ditur autoritetet.